sot e kvarizat e martirve në lagjën e trimave në Prizreno përbashkuan bashk në këtë rast piklimi për t'ja dhënë lam të mirën e fundit kolosit e qështjes kombëtare Naim Krasniqi. U bën bashk kadhetarët e organizimeve ilegale e diritek generalet e komandantët e luftës e fundit e UQK-s, e ku ishte dhe ish kryeministri Ramosh Haradinaj, kryetarët e komunave të Therandës e Rahovecit, Sokol Dobruna, generale Selim Krasniqi, Nait Hasani, komandantët Zafir Berisha, komandant Hoxha, Gjemshet Krasniqi, shoqatat e dala nga lufta dhe kishin ardhur edhe bashkëve primtar që nga ilegalja si Nuhi Betyqi e shumë veprimtar të tjirë. Në emër të shoqatave të dala nga lufta ka folur Isa Berisha, sekretari OVL-s Dika në Prizren, duke pohuar se Baca Naim ishte dhe do të mbetet i paharuar për të gjithë ne. Të flasësh dhe të evokoj shkujtime për Baca Naim, dhe të duen orë të tëra, besa dhe ditë, sepse vepra dhe puna e paludhur e Baca Naim është shumë e madhe, duke e nisur prej familjes së ngushtë e derit e vetë Baca Naim, e duke e përcjellur edhe të djemtë e tij, të Visari, Besniku, të cilët nuk ju ndohen për asnjë moment për të luftuar, furnuar për çështjen kombëtare e neveçanti, duke qenë ndër ushtarët e parë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. E kam fjalën për Visarin, Besniku, të cilët ishin radhitur në ushtrinë më të lavdishme të popullit tonë Kosovës, pra në ushtrinë shqiptare të Kosovës, e cila, të cilën ishte themeltar dhe organizator i shumë përpjekjeve të arritura Baca Naim, i cili ishte edhe themelus i celulave të para të ushtrisë shqiptare të Kosovës për Prizren dhe më gjerë. Të ndërrua veprimtaria e Naim Krasniqit fillon qysherat, pra gjatë viteve të 70-ta, ku ishte pjesë e shumë përpjekjeve, lëvizjeve studentore, po me çrast për herë të parë burgosët edhe në vitin 1981. Kurse për figurën kolosale të Naim Krasniqit, foli kryetari Rahovecit Smail Latifi, duke ngritur në pidestal figurantin madhor të këtij kolosi. Më me dhe u qanë për trima e bura, por jo për qyqar e tradhtar, ka thënë adhetari madhë Hasan Prishtina. Dhe ne sot qajmë për një burë të madhë e trim, i cili e deshja dhe unë bitë të gjitha dashurit tjera. E deshi deri në dhimbje. Këtë ka dëshmuar Baca ynë, Naim Krasniqi. A ishte i gatshëm të përballet me çdo situatë, vështirësi e rrezik, por nuk mund të duron dhe që atë dheu dhe kombi di të jenë të ndarë e i robruar. Baca Naim mbështetej në maksimin e njohur se atë dheu nuk do dashuri të cunguar. Ai që nuk bën gjithçka për të, nuk bën asgjë. Dhe ai që nuk jep gjithçka për atë dheun, i ka muhuar gjithçka atë dheu. Naim Krasniqi pra e deshi atë dheun me tërë qenin dhe asnjëherë nuk bëri kompromis me çështjen kombëtare. Burgjet, torturat njerëzore që përjetoi, vuajtjet e mundimet e patreguara që përjetoi, vetëm sa e forcuan dhe ja dëshmuan për kushtimin atë dhetar. Askush dhe asgjë nuk pati mundësi ta tundonte të tërhiqej nga kjo rrugë e vuajtjeve, sepse çështja e dheut të robruar e pushtoi shpirtin e tij kryengritës duke shndruar në shëmbëlltyr. Për fatin ton tragjik, përjetimet e tilla kanë pasur edhe shumë burra e gratë i këtij vendi, sepse i egër ishte pushtuesi, te egra i kishte metodat e dhunës e të barbarisë. Baca Naim u lindë në një rajon ku besa, burrëria e puna me nder janë virtyte që karakterizojnë njeriu në asaj ane. Lindja aty ku lindë e urreta dhe vigoni kombit shkrimtarja dhetar Sulejman Krasniqi. Kurse dhe Fatos Aliu me këtë ras ka evokuar pjesë të lavdisë Naim Krasniqit. Dirisa ish kryeministri Ramosh Haradinaj duke folur për Naim Krasniqin, thasa ishte i palëkundur në idealin e lirisë të Kosovës. Parasysh këto veprimtarinë për përbashkimin e popullit tonë që herët, në vitet herët, në fillim të viteve të 90-ta, në një front të rezistencë dhe bashkimit, organizimin e të vitit 90, organizimin me figura emblematike të luftës për liri, për pjeket për mobilizim dhe për gaditjet para prake, para prise për luftën shtrimtare me Serbin, etno-gjenocidiale të cilën pastaj më 99 kulmoj me UQK-n në lavdishme. Ta dëmë jasharit me guerillat e përbashkuare në krah me aliancën ushtarake Euroatlantike, NATO. Naimi nuk ishte vetëm njohëri ushtarake, por edhe ideo politike,
dhe bashkëpunimi me të jep të siguri dhe vullnet për gjatë veprimtarisë son, si dhe koordinimi me të ndjerin dhe të qmuarin patriotin e Madhu Këshin Hoci. Sot për jepim lamtëmirën e funit një shqiptarit mirë. Një shqiptarit që edhe kunat e hershme, kur ishin ma pak që guxojshin me besu se duhet luftojmë për lirinë tonë, ai guxoj. Ai guxoj edhe besoj se te liria do të arrijmë duke u bazuar në veten, në njerëz tonë, drejtën tonë. Disa herë e provun me e thy, me e ndalë, me e ndruë pra përcaktimin e që me shërbyja kombit atë dhevët lirisë me burgoshe, mirë po gjdo herë ai mbetin rrugën e vetë. Ai kishte ndërtuar një vizion për kombin, e që është i gjithë neve, i gjithë shqiptarve, por ai e artikulante në një mënyrë vërtet, po e them ashtu fishnike, se kishte edhe virtyte larta njerëzore. Si brezhi i funit i bashkëftarve të ti, pra të UÇK-s, edhe si ai që e ka njoft përmes shumë tjerëve që kanë qenë tafër në lidhje me Naimin, unë dihem krenar që kombi im, kombi hynë, shqiptar, ka pas njerës si Naimin. Pra vlerat e ti, vjetit e ti, përcaktimi ti, shërbimi, pra e ndaja dhëtë janë vërtet unik. Gjithashtu i biri Naim Krasniqi, besniku duke falenderuar për pjesëmarrjen dhe tha se amaneti i tij ishte të varroset pranë familjarëve të tij këtu në Kosovë. Unë ju falenderoj në emër të familjes për pjesëmarrjen e juaj në ndërimin që ja bët prindit tonë, për veprën, jetën dhe gjithë kaluamën e babajt tonë, do të fletë sigurisht historia, do të flasin veprat e tina, dëbamat e tina, edhe unë si djalit tina ndina krenar, jashtë dako një shumë, për gjithë ato që ai i ka bo për vendin e vetë, edhe për gjithë ato që na ka mësu neve për qysh duhet me jetu një shqiptar me nderë, me dignitet, e me gjitha traditat që i ka pas kombin ndër shekuj. Allahu Ekber! Selamu alaikum wa rahmetullah! Selamu alaikum wa rahmetullah! Bismillahirrahmanirrahim. Në në gjithë me një elham, avu billahi min e shëjtanu dhe gjendë, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdu billahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Elhamdu billahi rabbil alamin, arrahmanirrahim.